goditja metës tregoj që kjo kuçetër, që ka disa koka, kuçetra e Ligës së Shqipërisë në të gjitha format e saj, sot nisi prerja një koke, në kuptimin figurativ. Figurativ. Dhe shumë shqiptar dje kanë festuar. Kanë festuar shumë shqiptar. Kanë festuar. Kam pa fund, betohem Zot. Kam pa fund mesaje. Kjo shqyrë që erdi kjo dit. Pra duke si ku po afron dit e shqimin Shqipëris. Po kam parë që gjithë establishmenti politik është menderosur. Një hije zez ka rënë në zyrat ku trajtojnë fatet tona dhe pasurit tona. Meta ka qenë një djalë i thjesht, unë kam njohur në moshë shumë të re, duke qenë 16-17 vjeç, dhe kam parë atë dhe Berishën dhe tjerë, si ka njërë politik, me çfarë veshje ka njërë. Pa si xhepa fare, jo me duan xhepa. Pa xhepa? Pa xhepa fare. Dhe u kthyen në zotër të vendit. Nuk dihet ku fillon dhe ku mbaron pasuria e tyre. Dhe fatkesish duke i lënë për një kohë gjatë, duke mos u trazuar kjo këneta, kjo moçali politik, zunë rënjë të thella. Dhe nuk është vetëm meta. Ka një reagim, proteste, ka shi klani ti banditesk, të cilët jo vetëm ju po i prekën interesat, por shete këfati metës të ardhme në vetë. Është me shumë rëndësi të mos ndalohemi më tek meta. Po kur të hym një klani mafios, që quhet klani Meta Kryemalli, kur për turp, burë e grua, kanë garuar për të vjedhur, kanë konkuruar për të vjedhur, e të mërshme, babzia tyre nuk ka pas fund, e pa dëgjuar në një Shqipëri. Të dalim tek ministrat të shërbim tyre, një nga një, të dalim ke drejtorët të shërbim tyre, të dalim ke bandat e krimit të shërbim tyre. Vetëm kështu do të japim shembull që mund ta bëjmë vendin. Nuk bëhet vendi pa shkëputur të keqen. Me të drejtën e Zotit dhe me forcën e ligjit. Më fund, një strukturë e vogël. Pra, akoma se kemi bërë reformimin e drejtësisë, po kështu do të ngrihet drejtësia. Duke kaluar këto sfida, do bëhet drejtësia. Nuk bëhet shteti teorikisht. Shqiptarët duke kaluar sfidat, do njohin suksesin, do njohin ngritjen e tyre. Pra ne sfidëm, ne hallin dhe problemi ta marrim si sfidë, jo si një hall të pakalueshëm. A ka shprehje më të keqe që ka thonë shqiptarët e dje, me ujë, me korrentën, me qeverinë mos u merr. Si mund të themi të shprehje? Kjo shprehje ngelur nga koha e Turqisë, ku ne ishim një pjesë periferike e pranorisë dhe nuk na arriti dot zëri deri tek Baba Sultani i Istanbul, po jo ne jemi zot fatëve tona. Fillojmë që nga vota dhe organizimet politike. Mos a shohim një tjetrin se kush është në gjyra politike. Po a është i devotshëm radh parë? A i shërben interesit kombëtar? Po, a ne duhet të instalojmë garën midis të mirës. Kush të garoj? Ju me partin tuaj, ju me partin time, ose dhe i pavarur, edhe ju i pavarur. Por të garojmë për të bërë mirë. Dejt tani gara ka qenë në fushën e së ligës. Kush të rrihet sa më shumë? Kush ta vjedhi këtë vend? A është vërtet që këtu krenohen njerëzit dhe janë paprekshëm dhe sa më shumë vrasje kanë bërë, më shumë respektohen dhe janë bërë pronar? Shumë e vërtetë. Emërojnë ministra, deputet. E vërtetë është shumë kjo dhe ka qenë ulërice për vendin. I zhveshin dhe i veshin realisht, jo figurativisht. Si të duan? Si mund? Edhe politikanë shqiptar i zgjidhin problemet e tyre me bandat dhe me policinë. Dhe më në fund policia është lodhur, ka thonë, si mund të merrem unë me një bandit që i hap rrugën e prori im, i hap rrugën kryetari i shtetit, i hap rrugën presidenti, ky ai atëherë detyrimisht. Dhe ata vlerësuan shtetin Romë. Ata janë të lumtur kur vjen një mafioz që ka para të madhe që i merr në shërbim. Kur të shthuhen të gjitha, shqiptarët kanë parë shumë edhe kanë ndjerë shumë. Po kur të thuhen të gjitha, do lemërisen. E kam lemëruar dje që do të botoj një libër, mund të hajë disa kohë, se i kam si bocete, ato që do të them. Po me emra me mbi emra. Me emra me mbi emra. Me faktet, po. Shqiptarë do lemërisë. Duhet thënë e vërteta. Ne po nuk sqaruam mirë problematikat e erëtat skalurës, kur nuk do të entuziasmojmë të ardhmen tonë. Prandaj, unë e kam parë si një mision
këtë duhet përballemi. Edhe nuk u mora me ushtarët e Metës, nuk u mora me një segment. Jam marr pikërisht me kokat e korrupsionit. Thonë njerëzit pse si ke rënë ti Ramës, ose kanë problem fare, smaqje deri fare për të. Problemi ka qenë që kur jam nisur unë këtë punë, Ramës kishte zhytur duart. Jam nisur 2013-14 dhe 15. Dhe jam marr, kush më la mua më pasaj akses, se e pan çfarë bëra. Ju prisha ambientin e tyre politik. Deklaronin sa ai që drejtonte OSHE-n, e këta edhe ministri linjës, që nuk po e bën me kokë vet. Ai që drejtonte OSHE-n thoshte se ka mune ka ndonjë ministri. Ministri thoshte zotërisin fjalë po e bën me kokë vet. Dhe ai dinte që po e bën me kokë time. Dhe kusur nuk kalon kundër meje. Po unë kam qëndruar duke pasur besim në Zot se e drejta është një cilësi e Zotit, nuk varet nga këta, nuk mund ta shtypin këta të drejtën. Ta kanë lexuar çdo lloj rufianliku, po se kanë lexuar që sa do të ketë poshësin tokë, drejta nuk zhduket. Romeo. Dhe e shoh, më falë e marë fjeri e fundit për të pytje, e shoh si një ngritje shprese. Pra, ky veprim ka pasojë politike që ju thatë në hyrjen tuaj, të kësaj bisede, pse ka pasojë politike? Jo se ka ndërhyrë politika, tjeni të bindur, se u kap edhe i deputet, është personi 24, që ikin nga majoranca. Pra, për mua, edhe kjo qeverisë e mbaroj, moralisht. Por, ka ndikimin politik, se po godet pikërisht, atë vepër penale, që është korupcioni, dhe korupcioni është cilësi e politikës lartë, buron nga politika e lartë, garantohet nga ajo, frymëzohet nga ajo, leqës si realizohet pasaj posh nga ushtarët e tyre. Unë i kjoj ushtarë, edhe ministrat, edhe detorë dhe personat e tjerë. Ku do, ku ka pasur para publike, me prokurime me djetë, duhet ndjekur, duhet gjdo njeri, do vit dita nesër, të mos mendojnë këta se do të kalojnë këshu kjo punë, do të bëhet, po marë për shumë dëmarën ku jam unë, historiku 30 sa vjeqarë, kush ka detuar? Si kanë hyrë atje dhe kanë dalë me miliarda? Ka që jetojnë, ka që jetojnë. Ka për tyre që duke pa drillë që piku syrit në edhe pse vinde nga një zonë rurale atje që shiste shalqi atje për të jetuar, hyrë atje në kryet në majës dhe ku shkonte në Boston brënda gjysëm more bleu banvon X5 kur doli atëherë, këtu e 10 për pare më tepër, 10.000 dollar butonat e këmishës e tjerë, me parat e shqiptarve, kanë lyre me nderen ta dhe janë talur. Edhe kanë shkatruar, dhe më thënë, gjithë sensin e vlerave. Pra këtu, që të bësh hajër, du t'jesh servil, du t'mos i përkasësh vetës, duhet t'jesh njëri i cili t'japësh prova që ke bërë keqë, që e shërbysit keqës. Edhe që të marrësh formën që duan ata. Po. Pra, Romeo. Lejuam që kjo shoqëri të përmbysin të gjitha vlerat që ka një shoqëri njerëzore.